Tregojmë që kuvendi ka rolin e udhëheqjes së këtij procesi, natyrshëm duke u fokusuar tek roli ynë primar, ligjbërja. Kuvendi i Shqipërisë është i vetmi autoritet në hierarkinë institucionale të vendit që ka autoritetin themelor të bëjmë ligjet, të rrisim cilësinë për afrimin të legjislacionit, të kontrollojmë sa më shumë që çdo ligj që vjen me objektiv për afrimin e legjislacionit ketë një parafrim sa më të madh. Në mënyrë që bëjmë detyrën që na takon. Sa për të tjerat, për tradhtira, për babzira e për gjithçka tjetër, ajo që ja kam thënë shpesh, është në turpin e këtij kuvendi që një nëngrada nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Britania e Madhe dhe mos u habisni edhe nga Bashkimi Evropian,